Kalojmë tek kategoria mashkulli më i mirë. Best Male. Zhurma Video Music Awards Best Male. Veç Roberti inshallah jo. Se na bjen domla krejtve. Okej. Zakonisht gjatë sezonës verës në për diskoteka shumica prej kangëve janë transmetu. Por definitivisht kur u transmetojke "Hey mama", krejt po më thirin Tony Montana, Getinjo edhe Moziku e kanë edhe çmimin Best Male. Tony Montana. Come ripa dhe marijuana. Na që tu jetu si sultana, si sultana. Hey mama. Getinjo, vetë po ke unë e Moziku po bora këtë rast. Sonte jam një, dy. Sonte jam vet. Për arsye të koncertëve, Muziku nuk ka mujt me ardh, po ju ka përshëndet kejtve. Edhe shumë mirë po dokni. Deshta mi falendru kejt, pejt pare dejt mramtit, posaçërisht ekipën tem One Records, familjen tem, edhe kejt kolegë që merren me muzikë, merren me film, merren me kejt. Urime kejtve dhe ju uroj suksesi kejtve. Në vend muzikut, kështu që për Zapen Kris për kongën, se pi haroni mi përmend ata cilët pi punojnë Ekipën kongë. tem, ekipën tem One Records e thash këto. Faleminderit. Asnjëherë mi harru ata. Urime inshallah gjitha të mirat. Fat. Shumë faleminderit, shumë i fortë je.